do të fillon hirja e njerëzve në xhenet nga 8 dyert e xhenetit. Do t'i presin ata me lajket me selamun aleikum. Selami, pa që Allahu qoftë mbi ju. Do të fillon njerëz të hinë në xhenet grupe grupe. Do të hinë besimtarët në xhenet. Shtrohet pyetja, e çka ka në xhenet? Çka ka në xhenet? Në xhenet është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Në xhenet është Isa alaihi salam. Është Musa alaihi salam. Është Ibrahimi alaihi salam. Është Nuhi alaihi salam. Është Ademi baba i njerëzimit alaihi salam. Në xhenet janë njerëzit më të mirë që kanë jetuar në dunja. Kënaqësia e madhe është që njeriu të jeton në mesin e njerëzve më të mirë që kanë ekzistuar. Çka ka në xhenet? Në xhenet ka pallate, të cilat i përshkruajt i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pallate prej ari, pallate prej argjendi, pallate prej diamanti, pallate të cilat janë të rreshtuara një tullë arit dhe një tullë argjendit. Mesi i tyre është prej misku. Pallate të cilat janë të krijuara dhe të ndërtuara për besimtarët e vërtetë. Çka ka në xhenet? Në xhenet ka lumej, të cilat i përmendi Allahu Azza wa Jall. Lumej nga qumshti. Fiha labanun lam yataghayyar ta'muhu. Ka lumej në xhenet, lum i cili vjen nga qumshti i bardh, i kulluar, i pastër, i cili nuk prishet asnjëherë. Dhe lumej nga vera, dhe lumej nga mjalti, min aselin musaffa, nga mjalti i kulluar i pastër, dhe lumej të cilat i përgaditi Allahu Azza wa Jall për besimtarët. Çka ka në xhenet? Në xhenet ka pemë, në xhenet ka fryte, në xhenet ka ushqime që njeriu nuk mund t'i paramendon. Ushqimi i parë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ushqimi i parë me cilin do të ushqehen banorët e xhenetit do të jetë shtesa e mëlçisë së balenës. Mëlçia e balenës, një pjesë shtesë e cila është e rrallë dhe e veçantë. Ky do t'jetë ushqimi i parë i banorëve të xhenetit. Pemët e xhenetit, drujt e xhenetit, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vetëm hija e një druri, e një peme nga drujt e xhenetit është sa të udhëton njeriu me një kali të shpejt 70 vite. Subhanallah, dhe të mirat e xhenetit të cilat janë shumë. Shtrohet pyetja për besimtarin e vërtet dhe për besimtarin e menqur, sa i avlen që njeriu për të mirat e kësaj dunjaje t'i humbë të mirat e xhenetit.